dashuria ndaj Allahu xhallahu ala i largon të gjitha vezveset ato. Çfarë vezvese? Tuli far vezvese. Për shembull, a nuk ka vezvese më nu, për shembull, njerëz kanë lloj paragjykimesh, lloj hamendjesh. Po kjo është obligim, po biçysh me bëu tash çka thonë këta. Ai që dënon Allahs hamendet ato. Absolutisht. Nuk hamendet. Në njëri për shembull që e don fëmijën e vet shumë, e don dikon shumë. Edhe du të më bli diçka. Unë ja kësha blej, po të njëse di qka bua, qka... Aha, mendet? Jo, lo, merë, nimoj, shko... Sa ma shumë e dënë dikën, ma pak hamendje ka. Sa ma pak e dënë dikën hamendësh, logarit. Qysh më delë mu, qytër e ti, pse? Pse nuk e din, a ka hesap me e bu këti. Sa ma shumë e dëmë dikën, hesap i shkon të u shkurtu. Ska logarit, ska... qka ki mu hamend? A si avdim për të me bu këtë puna? Prandaj, thë dupën kajimi, sa ma shumë Allah në dojmë, zvogluhet hamendja. Zvogluhet vezvesja, frika e shetanit. Sa njerës këshim pas qef, me kryt obligimet e Allah gjellar, po tani që shë bëjë këse pune, une isha falë, po tani që ka po hamendër, që ka ka mu hamendë tëllë. Andaj, lërgohen hamendit, lërgohen vezveset. Sikur se njerës kanë shumë, lëllë vezvese kanë. Po, a është kjo për këtë kohë, më sukone për në atë kohë, a është kjo të manë, a është e sa? A ka thënë Allah dhe pejgamberi zëmë, që ka ka këtu Muhammed njëri mua? U kry kjo punë, ka morë fundë. Pra ndaj sa ma te për Allah në dojmë, ma pak hamendemi, me herë gjuhemi. Ti kurdo me këtë qipi katë të rejtë, që ki lazëm, hamendësh. Po, se komën si me thuj komën, dorën, po normal, apëta. Mirë, po në qëfës Allah dhe gjuhë pikatit dhejtë, zvrash, që ki Muhammed Allah dhe. Po gjuhë jo Allah dhe. Nësë Allah dhe gjuhë këtë haram, gjuhë. Unë të garantë që kime s'kime hi e keqë, mos për hi ku keqë. E po s'pi besojshë e prave. E po gjuhë haram e se si e keqë, në halo Muhammed dhe mi apëtë. A i dhëtë më spune me haram, së unë tjepi për risk, halo Muhammed dhe njerës të apëtë. E o që kjo është mungesit dhe shmiz e logje le uarame. Me e darës hamendesh, po me herë gjunë, me herë bënë. A i po të bënë e këta se ki mu knoqë. A për ime Allah ila, si të ushë e skabë. Andaj s'ka hamendje. Dashurija ndaj Allah o gjellohi dijek gjithë hamendjet. E bo njërin, ne e s'hapë s'kam logarit kur. Ka lyf pejgamberi sa me diqka ketë i kanë gjujtë, s'kam logarit. Me bo me javën që i ka që pejgamberi tani mas dy vete që a bëj. S'ka kur si ke gjithë të logarit e s'hapë. A vynë që i ka që të, a vynë që të me shku. S'kam logarit a lo kanë keqë. A i vynë dikut, a e lyf feja. E lip Allah gjellewar, e dënë Allah që ta. Tjerat i kryna jepëtën. Se që është, ku ka mundësi, subhanallah, ti për Allah milon të qka keq, e të nejmet me të bërqë. Pa i subhanallah, heq pa buna kushin për ta, sa jena bërqë të ndajti jepëtën. Ku i ti ka mejtë Allah bërqë dhe i sëtë? Nikur që ka bërqë qatë shumë për zotin që Allah, Allah, ka të mira shumë, po që ti së kom problemi ja këtë jepëtën. E pse duhet me kon dikush pinive çaj pra? Mos u hamend kurs si të bash, kur. Kur. Në një ditë që din që kthem borxhin, kurs si të bash apo vjen të lyp, bova kia 100.000 euro, 100.000 imposta ja kthen se din që kyt për dy ditë i kthen. Kë kur kujt det sot se ka me të bash, apo njëri me kon. E korallau të lyp, pse hamendesh aku të çet borxha? Pa të kallë që si të bash kur. Po një me 7 pin start të kem, një me 10 pin start të kem, e ti 700 e qëm tani hala më shumë apo. A hamendesh? Kursa vëllai në dynjes hamendesh me kërkan me bukit punë ato. Elemu Muhammed njëri me Allah xhelalu ala. Sa hin tregti me ta dhe mos tut hiç. Hiç mos amen. Veç këshira është ai që kanë shkruar Allahun në tjetër. Allahu ka kanë shkruar, ka thonë ai që po. Me herë me qorrës në shkruaj. Hiç mos skiqa Muhammed. Me herë. Kjo është pjesë e këtë dashurie ato. Allah të ka obliguar që sa për një punë. Thon kjo është për ty, kjo është për ty e kumbo. Që shtu ndoshta ti sënërnën pas si shtu. Halo hamendim po ndoshta mos po thot kjo diçka, çka kam thon? Këtë botë u praptoft kur Allah ka thonë hajr më kon kjo. Këtë botë mrapsht më kthy, s'kena më ndrua apo për shkak se Allah ka thonë. Dhe kjo ka marr fund. Krejt shkencëtar e dunjes të mbledhën, krejt. Pa përjashtim, lindjen perëndim, verin jo krejt. Edhe më thon se agjërimi në korrek e prish luksnë. I themi juve Zoti ju zof, na kena bënë të më gjinuar. Apo, po shkenca ka thonë, përës së më të rëzën, a ka thonë Rabbul Alemini, ja e ju helledhine amënu, ku ti ba alejkum u siham, o e që këni besu, jo, ku mbo bashkë të gjërimin, ku ti bjenë Ramazan me gjinu,
A ka ditë Allah se bjen korrekt në herë? A ka ditë se bjen korrekt? Po e ka ditë ose mujtë e ti jenë, thënë. E unë e qora dhe në shkuj që në gjinaj, kur dush? Masa e ka thënë, një milion zbulime shkencore le dalin, apo, së mbojnë për shtypje mua, thënë. Absolutisht. Nëse ai ka thonë, dashuria ndaj Allahut xhallahu ala, kët hamendit e shkencave, para shkencave, pseudo shkencave, mas shkencave, kët binuja. Nga se gabimi kanë, nga se Zoti i shkencave është Zoti i agjërimit. Sa kanë marrë thaa, mas 10 vjetën kena gabu. Agjërimin korrekt ka shumë mirë. Po jeni vonum 10 vjet na çatjena kon para juaj. Që sot zëra ata janë dvonum. Allah ju ka on për kamatën që ju prish. Ne bëna çet mirë, hani. Po ju del tash problem. Qysh mja vop ato? Apo? O pat kam ja po shirë, në pat. Alo, kur gjithë s'kam prej tu? Ka si unë hin luft më Allah në gjele gjele lu. E kush hin luft më Allah në gjele vale, o Allah. Nësë dhërëm më bu pjesë e kësa luft apë. Ande Allah ka unë jem hakullahu riba. Allah ka thonë, nuk ka bereqet në kamat. Nuk ka bereqet në kamat. Edhe nuk hamen dhe mit, një tëror shikash. Këtë ekonomistë dënjes më shumë në thonë, s'ka biznes pa kam, s'pam pa marketin bank, themi për rani. Sa Allah ka thonë, s'ka bërë qëtë të apëtën. Këto me arnu ekonomistëve dënjes me kaq bindje, duhet bëgi i fort me konë. Apo? Këto hamendje vezvese të ekonomistëve caktum, shkenstarë caktum to, këto vezvese, këtë duhet vezvese. Besimtari me qëka i rënën? Me dashurin dhe Allah gjellera, veç apëtën. Sitë më nga dashuria, nisin vezvesit marë, hamendje. Po qëre, kuha, tash s'ki mundësi, ka ke pa, banka, s'tjap kush bërsh. Si të njështë me filozofu që shtot, dije se i themi, shky me këtë vezvese me dashnija, rahatosh me hera. Për. Nga se hamendja të bën problema. Për. Kërë një këtimi i pari kësë dashnija. Për. E dyta në qëfë se Allahun e dojmë, qka bën ato? Thati bën ka imë rahimullah para, vezvese të qiruan, s'ka vezvese. Sigur se ati, Omeri që e ka e vezvese me, a? E ka e ka Omeri të njoni vezvese me kam gjik. Kër ardhë me pyt një jet, i sëri s'ka qenë pytje për jet, po ka qenë pytje për provokim në jet. Edhe Meri ka në qëtasht ka të veç prit veç paka. E ka këtu këtu që uhi me mone libra Meri, atje e u dolë me kam gjik. Radiallahu anu edhe ka re, te iso, do më unë ku konë të e myt. Edhe aj, tu e re o Meri, radiallahu anu ka unë, ja, e mire në minin. Në qofë se gëmënin me myt, vazhda. Sa la shpirt kam. A në qofë se e ke pas me ma hek, ato që pas ta shkaj vallaj, apëtëm. Andaj, ka njerët i bom vëzveset, si e këtë pikres, e duhet në jo mërë që është të mërë atu, atu je këtë vëzvesja. E për në s'kina më mërë, hamdullat që s'kjem se i shdo ditë për ditë me në nënë, i bo halkën të i rejë, apëtëm. Po, s'paku na, t'i largëm të amen të vëzvesi me dashurin dhe Allah Gjellë Gjellë.